Policia e Kosovës e ka shpallur në kërkim këngëtarin shqiptari Gels Rajku, të njohur si Noizen. Ai kërkohet si i dyshuar për veprën penale të lëndimit të rënë trupor. Për të njëjtën vepër, drejtoria rajonale e qytetit të Pejës kërkon ndihmën e qytetarëve në lokalizimin e Bahtiar Bajraktarit, bashkëpunëtorit të Noizit. Të pandehurit kërkohen për veprën penale të lëndimit të rënë trupor. Policia e Kosovës kërkon nga qytetarët e Republikës së Kosovës që kushdo që ka informacion për vendodhjen e personave të dyshuar, të lajmërojë policinë e Kosovës apo të lajmërohet në stacionin më të afërt policor, thuhet në njoftimin e policisë së Kosovës. Nga prokuroria e Pejës, thonë që në momentin që të njëjtit hyjnë brenda territorit të Kosovës, do të arrestohen. Këtë të hënë këngëtari shqiptar Noizi do të performonte në Gjilan, por përmes rrjeteve sociale ka njoftuar se e ka anuluar performancën. Rajku dhe Bajraktari dyshohet se ditë më parë janë përfshirë në një përleshje fizike me dy persona në një klub natë në qytetin e Pejës. Sipas informacioneve, dy personat kishin përfunduar duke marrë trajtim në spitalin rajonal të Pejës. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë.